Me të vërtet, doktor Dasho ka një farë drejtë se shifrat e fatalitete e mund përdojnë edhe për të sensibilizuar populatën për të ngritur alertin për mbrojtjen, por njësë e si këshu u veprua, që numrat nuk janë të sakë. Mirë, kjo është e gjithë prendurë, e gjithë dhe Jo, më të japun dy argumenta shumë të thjeshtë. So. Në që ofë se dhe deklaratët mm -hmm. e Ministrisë Shnesisë, që nga marë si e këtej, pa varësi se sot janë që këndryshuar të i falë masave të qeverisë dhe jo falë asaj... E mjekës. Që kemi hequr në në të spitale, uhum. dhe po heqim, falë masave të qeverisë në dy spitalet, apo në tre spitalet COVID, u shëruan kajqë, dollën kajqë, fatkesisht u më mbetejet me Covidin in 4 persona. Po. Do me thënë, shifrat e qeverisë janë vetëm për të vdekurit në tre spitalet COVID. Po. Unë kam 30 emra që mund të jetë plus minus një, që janë të vdekur nga COVID-i dhe që kanë hyrë me arkivolt në aeroportin e Rinasit. Nga? Atu nga Turqia? Kanë shkuar po? 250-290 charter po? dhe 30 persona kanë numur betejen me COVID-i. Kanë hyrë Janë janë po janë këthyra dhe të janë shqiptarë. Po. Janë marosur këtu dhe nuk janë të raportuar nga qeveria. Nuk janë të raportuar. 30, gjitha unë. Një e kam në morgu e Elbasani që ka vdekur një ambulansë të korshë dhe është këthyrë, u bën 31. Do flasim edhe me 5-6 veta, sepse rion dasho thotë që derin 5% gabimi mund tjetë njërësorë. Po. Po. Kurse pjesa po, tjetër është... Në 5% i bje tjepia... Po të bëjmë në gari, ku të këtë Jo, sa është blera, sa është, sa më ndonë që mund tjetë? Po se di se janë të të kërë jo, jo, po flasim për këta në... Jo, pra jo, se të bëdojat logarisja dhe e gabimin, se në basë gabimit mund të arim kje shifra që pretendon edhe partijet demokratike. Shifra ale, unë nuk e di se ajo do të dali, nuk fshie mm -hmm. mm -hmm. do të. Gjithës e si unë të dhash 31... Pra ti në më ndonë që aji numër, gjithës e si nuk po tampon negativ apo pozitiv, oh. edhe këtu ka një thyeshmëri, sepse e, nëse prokuroria pyët ekspertin me këlligjor, a ka lidhje që ka këpasoj në vdekjen mm -hmm. e filan, besoj që 90% e ekspertive me këlligjor nuk e mohojnë do të faktin që vdekja ka pasur lidhje me Covid-in. A shtu si që nuk e mohoj që një smur i freskët me Covid mund të këtë bërë vdekje nga një smundje tjetër, të kjo është krejtë korekte, do më thënë a i mund kështë dalbe të kështë darbet e jesë me Covidin, por ka bërë fatalitetin, do më thënë ka dhe të smur që mund të jenë Covid pozitiv dhe të këtë një shkak tjetër vdekje, që është të jetë e koptushme, ma është i let dhe vdes nga, nga një situatë tjete, tjetër. Patite, patite. Këte përsakton gjithmon ajo që diskutuar në vdekja të ndimoj jetën.